Në prag të pjesëmarrjes në turneun ndërkombëtar të boksit, Vllaznia Memorial 2015, boksierët e Vllaznisë në ndrejtimin e trajnerëve Zef Gjoni, Besnik Limani dhe Jozef Sermi, vijojnë përgatitjet për këtë aktivitet të rëndësishëm tashmë tradicional, që i kushtohet ish boksierëve Shkodran në vite që sot nuk jetojnë. Sipas stafit të boksit Shkodran, në radhën e formacionit Kuqe Blu, boksieri i talentuar Kristian Shqytani po paraqet një formë shumë të mirë sportive, ndaj edhe pretendon të marrë medaljen e artë në këtë garë. Tash kena fillu përgatitjet tona me dy herë në ditë, para ditë e mës ditë. Tash jena të përgatit teknikisht e fizikisht me fjoll. Ardhi memoriali kuali muje 15 ditë gati, muje gjysë, të përgatit për ditë jena për këtë aktivitet. Forma sportive Shqytanit dhe përgjithësisht? Deri tash jena, jam form mirë jam, po prap kam përmelon, se tash fillen përgatitja fizike. Në cilin pjesë të ngroni këtë sezon? 69 kg peshëri për mua, po 69 shpresoj se kam më bë. I gjet më rreth. Kjo si shkuq janë rivalet tuaj me kryesorët të peshë? Të së di vin shumë shtete, së di herë. Alo skuanor konfirmu çfarë shtetesh vin, po shpresoj se kanë marrë shumë shtete vështira me fortat. Si kanë ardhur vjet për shkak të Rusia, kanë ardhur nga Azerbajxhani shumë shtete. Dhe objektivi? Objektivi është mua mundu me zon medaljen e parë, medaljen e orit. Tash shpresojmë. Krahas Shqytanit në formacionin Kuqe Blu bëjnë pjesë edhe boksierë të tjerë të talentuar, mes të cilëve është edhe ish kampioni kombëtar Asmer Bilali, i cili pas një shkëputje disa mujore nga ringu, tashmë është krejt i gatshëm për të ngjitur në ring.